Të respektuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë, në emisionin Bisedë në studio kemi të ftuar ish zëvendës komandantin e zonës operative të Pashtrikut, generalin eprorin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, veprimtarin Sadik Halitjaha. Mirë se erdhët në studion e televizionit Dielli. Mirë se ju gjeta, përshëndetje për ju, përshëndetje për ata që na dëgjojnë. I nderuar, kemi mësuar se keni marrë ftesë nga gjykata speciale. Kur e keni marrë dhe kur duhet paraqiteni në gjykatë? Po mirërisht, si shumë të tjerë, ne kemi fatin e përbashkët. Ushtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, eprorët sidomos, gati thyen tërsi që nga koka deri në nivel të zonave të brigadave kanë arritë të thrasin. Unë e kam marrë ftesën me 17 dhjetor dhe duhet të paraqitem me 28 janar këtë muaj, do të thotë. Po nuk e kam bë publike. Nuk e kam bë publike për dy gjëra. Një, nuk po duhet të sjellë kënaqësinë aty në dashaksinëve, aty në anti-luftë, anti-liri, të cilët gëzohen aq shumë kur e morën një lajm të tillë, egzagjerojnë ato thirrme të tyre të ngorta. Po e dridh haga, po e dridh specialja, çka po dridh? Unë nuk e kuptoj çka po dridh. Nëse ne nuk na ka përul tanksa, nuk na kanë përul gjithë ato forca, kemi dalë luftës përballë, për neve nuk ka një dridhje, as nuk ka një ligësi absolut, po përkundrazi nuk e konsiderojmë edhe krenari, nuk e konsiderojmë edhe të domosdoshme këto që ndodh. Se kjo nuk ka qenë domosdoshme të ndodh, është një domosdoshme që s'kem çka i bëjmë. Sepse veç ka pas dy gjykata më herët që ka pas ftuar edhe... Po ne, për mos me shku një historikun ma gjatë, kemi qenë dënuar nga regjimi Jugosllav para lufte. Jemi përballë 20 vjet para lufte deri te lufte. Edhe në luftë, ata kanë nda dënime, edhe në mungesë tonën. Edhe atje jam nga ona aty në listën e Interpolit, nga ona serboslave. Pastaj është marrë miku me këtë punë, e Uleksi. E keqja ma madhe dhe dhimbja ma madhe është pse janë marrën shqiptarët e këqij. Pse kanë kriju këshilla, grupe për të mbledhur të dhëna të këqija, të mundshme për UÇK-n. Edhe ata, me ato dhënat të tyre, me ato dosjet të tyre që i kanë ndërzuar në Serbi, në UNMIK, kanë dhënë elementin kryesor që ka një bazë për të hulumtuar se ka gjonat e papëlqyeshme që kanë mund të ndodhin në luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Arsye tjetër është se organet tona, qeveritë tona, nuk patën aftësi për ta bë pushtetin ligjor, edhe për të funksionuar ligjet në Kosovë. Po të ishin ligjet tona, nuk do të kishte nevojë që të krijon dikush ligj, atë krijon gjykat, aq ma keq. Gjykat që ndjek dhe burgos vetëm ushtarët e UÇK-s. Edhe ato veç mrena një llojit, edhe aty ka ndasi. Njerëzit më të përkushtuar, njerëzit me përgjegjësi lufte, njerëzit që kanë organizuar drejtë lufta, që kanë udhëheq luftën. Sikur t'jep me kuptu se don të hyjnë natër Serbi se po t'i eliminojmë ekstremistët anti-serbe, anti-pushtues që kanë qenë, për hatër se të kemi granatu edhe ne NATO-ja ndërkombëtar, duke quar në drejtim gjithmonë kuptimin se këtu ka pas një konflikt dhe fajet janë dyanshme. Pa menduar se çfarë po bëjnë. Po bëjnë viktimen për paraqesin agresor e agresorin viktim. Kjo është në dëmin tonë, në imazhin negativ për Kosovën, edhe shifet që kanë ndiku në tërheqjen e njojeve, kanë ndiku në mos dalje përparat në aspektin ndërkombëtar. Kosova më antarësu në UNESCO, në Interpol, në OKB. Prandaj kjo gjykat është një, si ta them, është një e keqe që na duhet të përballohemi me ta. Nuk është e lavdishme sikurse i rrajnë tupanët e defet kur shkojnë edhe dëshmitarët atje, bile i ngrisin edhe ma lartë se ne të akuzuarit, ata shkojnë për të në akuzu neve. Nuk shkojnë atje
për lavdit e tyre për ta mbrojtur që kënë. Dalë si faqe barë, do ta mbrojnë drejtësinë e luftës. Për ta mbrojtë s'kishin pas nevojë të shkojnë. Ata kanë dëpunu të dhana më herët, në mikë në Olex, e na që si dim. Ose pjesa tjetër që janë krejtë mshehur, prapa perde, kanë realizu qëllimet e veta, kanë morë azil, kanë morë paret e majme, edhe në korrizin e luftës, nuk e kam halin të luftetarve që do të kemi pasoja, mund të jemi 10, 20, 30, edhe për të navarin, 20, 30. Kosovës lirin s'ja marrin. Kosova nëse humb lirin e humb nga këtë qeverisja, e humb nga gabimet e veta, që nuk kanë gjendje të arrujë integritetin territorial dhe integritetin njerëzor e shtetëror të Kosovës. Nuk humbet për 100 njerëz që humbin. Ne kemi realizu qëllimin tonë, nuk jemi pishman për ato, dhe po të rikthemi, edhe po të bëjmë luftën edhe 100 herë njëjta gjona dhe t'i bëjmë. Si që thatë edhe ju të ftuarit nga Prokuroria e Gjykatës Speciale në Hag, po priten me publicitet madh, pra pa bërë dallime, kush është i akuzuar, kush është i ftuar si dëshmitar, çka mund të na thoni për këtë? Këtu është pak e lonën vegës, si që thëtë populli, edhe nga ona e Prokurorisë Gjykatës Speciale, sepse nuk i specifikon ata që janë me akuzë, ose të dyshuar me ata që janë dëshmitarë. Ose edhe vetë publikimi i dëshmitarëve, se po merë Haga, po merë Specialja, për me i dhona alibi vete se është dikushi, edhe për me mshe realitetin nëse ajve që ka deponuar dishka negative, e bën publike këtë punë dhe këta vërtetova me mos publikimin tim, thash, çka po dinë ata për këta njerëz që vinë, kush është prapa këtyne që i dika këto thirrje, këto ngjarje, kush ka me shkuar, kur po shkon, e pse po shkon. E pash që askush se diti. Ju e morët vesh të partë, edhe më vjen mirë që këtu e kem një vend tonë, në spakti njerëz tanë, që janë të luftës edhe që na i din hallet, edhe që i vlerësojnë drejt të gjona. Për ndryshe, s'kisha shku të Berat Bezhala, as s'kisha shku të Batoni, ata e tjetri, pse t'ju bojt qefe. Ata kanë dëshirë këtë punë, që po ndohë kiameti me ne, sen zbohat. Na do t'jemi, të gjalla po të vdekur, do t'jemi me këto vlera që kemë. Kur ju keni bashkuar radhave të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, cili ka qenë funksioni juaj ushtarak, cilat përgjegjësi keni ushtruar gjatë kohës luftës? Ta thëmë vërtetën, tani e shoh në këto statuset e veteranëve të luftës, jo prej 91-shës, jo prej 92-shës, jo beteja e parë të 7 lisat, jo ajo, jo kjo. Unë nuk duhet të shkoj ma thellë, për ndryshe i organizumë kam qenë në lëvizjet e mshefta advetare, prej 77-ës, në atë pjesën tonë atje me Alil Krasnicin, me Ibrahim Shalin, me shumë njerëz. Por realisht nëse këmë bo veprim drejtim të luftës ma konkret, është dalja ime si sekretari përgjithshëm i OMLK-s në Shqipëri pas 3 burgosje radhazi, të 4 tentativë për të më arrestu, këmë dalë në Shqipëri dhe këmë punu bashk, atër ka qenë Basiramiz kryetar shteti, me një komitet enkas i bërë për Kosovën. Dhe aty kemi bo planet luftës, me hartat luftës, me kode, me planifikim, dhe është menduar se çdo brigadë shqiptare nga një bataljon i Kosovës kam ju bashkanxhit, o mendu luftat bëhet e përbashkët, por në situata, nëse Jugoslavia do të ndodhë ndonjë luftë të brendshme apo të jashtme. Ta llogariti se më luftë nga ajo, kur nuk e llogariti. Unë e llogariti se kom hy për ditëlindjen teme me 7 qershor të 98-ës, kom hy në vijen shqiptare që na kanë nda padrejtësisht, dhe 1 orë pas hyrjes në kufi jemi përballë me forcat armike. Atë ditë na ka vra Haxhi Hoti, komandant Leshi, na u ka plagos një ushtar, dhe e kemi shpërthy kufirin me luftë. Kemi vra dhe ne, nuk dim sa kemi vra, te kanë dhënë 2-3 vra, në lajmet e tyre, dhe jemi fut me dhunë në Kosovë 68 ushtar. E unë e konsideroj atë ditë fillimi luftës për mua është, dhe me thonë 7 qershori i 1998. Dhe kom kaluën në për rrugë e vijat e ndryshme, pasi që nuk e kom shfrytzu nga besimi i madh një zarf që më është dhënë nga Azem Sylja, komandanti i përgjithshëm,
në vranisht të Krumës, kur jemi nisë në kolonë për Kosovë, atë zarfe kom dërzu të 500-shit e Mensur Zyberi, aty kishte shkru se Sadik Halitjaha du tjetë përgjegjës i zonës operative të Pashtrikut. Unë këtë punë se kom ditë kur, derisa kom ardhë në nivelin e tillë që kom ardhë. Edhe ma thot Mensuri, thot mirë që erdhe, thot i Zavens, po pse ti thot je kon komandant për zonën, thot prej atëherë kur keni ardhë një caktuar për Azem Sylës. Thëm, po ja që jam rrina, edhe kështu jam rrina me luftën time. Domethënë njerë kam qenë, fillimisht ku jem fut i barabart me gjithë ushtarët, kam kriju batalionin në Budakov, batalioni i parë si njësi ushtarake në Theron, se ka pas segmentet të tilla, por nuk ka pas njësi ushtarake, ka pas pika, ka pas... Për t'i thonë njësi ushtarake, du t'jetë batalion, kompania, për brigat. Batalioni i dytë është quajt, për shkak se ka met brigadën e batalionit e parë, jem konë komandant batalionin Budakov. Budakov, 5 beteja jenë konë sukseshme. I kemi thy 5 herë serbët. Deri me 2-3 mëtenka, 2-3 praga, deri me 100, 200 e 300 ushtarë serbë, e policë. Sa ka qenë formacioni ju? Formacioni në nivel batalionit ka qenën, une kur e kom ndru pozicionin nga batalioni, ka pas 583 ushtarë. Edhe i ka pas gjitha armet e mundshme për kamsori. Asot, në fëse kë kamësoria si ka më të mire. Kemi pas përballje shumë të fuqishme, po edhe në përballjen e parë, ku kemi qenë veç me 23 armë, kemi qenë fitimtar. Edhe pse na ka rani dëshmuar, ne kemi vrarë më shumë. Dhe i kemi mprapsa ta, kena fitu betejën. Nga këto të arritura, nga veprimet e mia, detyrimisht jem ngrit në nivelin e Zavens komandant për moral dhe politikë në fillim, sa janë konë nën zonat, kur janë bë zonat, nga 17 marsi, jem konë Zavens komandant i zonës operative të Pashtrikut, komandant ka qenë Tahir Sinoni. Kjo ishte nëse mund të thamë që kur jem kyqë dhe cilat funksione e kom kry, pasta jem konë të me kë shef për mardhoni ushtarakut civile, deri ndarja nga të me kë, si kryetari veteranëve të luftës të Kosovës. A mendoni se për luftën do të flitet vazhdimisht në kontekstin historik të rrethonave kur ka ndodhur? Unë i peshoj se jam edhe protagonist. Sigurisht. Edhe protagonist i organizimeve më hershme të mëshefta, advetare, edhe protagonist në pjesëmarrje në teren, gjithmonë në vijat zjarrit, gjithmonë me ushtarët luftar. Edhe moti me, ashtu si që thatë, me kandarin e kohës. Po të tjerët e shohin nga kjo prizmë, nga koha e sotit. Edhe nëse kjo shifet nga koha e sotit, nuk mund të realisht të shifet ajo çfarë ka qenë. Unë mendoj se gjithmonë duhet, kur flasim qoftë edhe për luftën e dytë botërore, duhet merren rrethonat dhe aktualiteti çfarë ka qenë, jo çfarë shohim ne sot. Në këtë drejtim është bë pak. Dikush ka vjedh lavdinë e luftës, dikush ja ka vesh vetes pa vërtetat dhe ka përfituar nga ajo, është ngrit në irarinë e pushtetit. Dikush ka përfituar materialisht nga lufta. Kem pas në fondin me linja thret, fondin e 3%-shit. Zona operative e Pashtrikut ka pas 7 brigada. Asnjë cent nuk e ka marrë nga asnjë fond. Përkundrazi, para se me shku, në ditët kur donin me shku në Rambuje, unë i kom dërzu 54.000 marka që ndërgun në mështisht fshateme. Ku mund t'i maj për zonë, kemi pas shumë nevoja. Po i kom dërzu se nuk doja të shkonin këte në Rambuje, pa këpucë të mira, pa teshat mira, ankoheshin shumë, e miliona këshin pas. është të shkeq me thonë, pa ta vetë pi pranojnë me një farë mënyre, e ne kemi dhonë edhe ato parat fundit gërbeqarve, se kemi mendu e për gjithshme të fitojnë. Edhe s'kemi mendu për vete asë njerë. Po është më e mirë dhe më e drejtë, besoj. Edhe na po mendojmë se ato që kemi bon ka qenë e kohës, tash ndoshta me thonë kështu ndryshu, po jo. Me gjitha të thamë, i kësha përsërit njëjtat rrethona. Dihet botërisht se gjatë kohës së luftës ka pasur vëzhgues ndërkombëtar të OSBE-s. Si mendoni, cilat kanë qenë vlerësimet e tyre në atë kohë për Ushtrisën Çlirimtare të Kosovës? Atëherë nuk kemi ditë shumë se si janë duke na vlerësuar, po duke na vëzhguar kanë qenë çdo betejë
çdo vend, edhe jam shumë i bindur, jo vetëm syri i tyre që ka pa, kamerat e tyre, po edhe satelitet kanë inqezu lufta jonë është kone kontrollume. Dhe këtë e kom mësu pas si kanë ardhen ata, pas si jenë prezentu si këfar. Ne atëherë kemi ditë se janë ekspert, po civil, nuk kemi mendu që janë krejt ushtarak. Ata këshin qenë ushtarak. Edhe kër u prezentu mas të ndej, mu më tha në emën, bëjemën, të një fëmijë, së të këpon, këtë betejë. Bile edhe një rast, tha, na ke nënçmu me një farë mënyrë, tha, na ke thonë edhe këta janë sukur serbet, që veç shqyqojnë e zbojnë asin sen për Kosovën. Po nuk jemi dhënu, tha, që ti ke pas atë rast shumë të vramë, kishin respekt për luftën, për neve. Ata kanë të dhona dhe është çuditërisht për shembull krijohet gjykat mbi gjykat. Pse nuk i kërkojnë prej tyne? Cilat kanë qenë situatat e luftës? Po zakonisht këtu besoj se nuk kërkohen gabime në vizjaret. Kërkohen në prapavija dhe kërkohen edhe pas luftë gabime. Besoj se përballja ime me ta ka me qenë shumë nivel, edhe nuk kam e pas ndonjë pasoj, për shkak se unë jem njëri frontit, njëri vijës. Ju personalisht jeni angazhuar në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës nga një pozicion drejtues i veprimtarit politik të LPRK-s. Po, ne, thashtë edhe ma parë, kemi fillu organizimet e mshefta atdhetare që i kemi qujtë herë LPRK, herë LPK, herë OMLK, herë Lëvizja Revolucionare për Bashkim Kombëtare, Lëvizja për Shtirimin e Trojave Shqiptare në Jugosllavi. Gjitha këto grupime kanë pas të njëjtin qëllim, të njëjtin program, të njëjtin synim, çlirimin e Kosovës. Dhe si i tillë, unë si udhëheqës nga 86-ta, përmes me thonë nga 85-ta me ramjen e Xhabir Morinës, Bashkim Mazrekut, ne rifillojmë organizimin e OMLK-s në 85-ën, 86-ën në realizojmë krijimin e komitetit organizativ në Qëshor, dikun me 10-11 Qëshor, 86-ës, 88-ën, detyrimisht nga ndjekja detyrohem me dalë në Shqipëri, edhe atë e kom bërë si veprim të veçantë për shkak se tjerët që dilnin në perëndim nuk na ktheheshin. Edhe thamë të shpjegoj Shqipërisë për hallet tona, nëse duhet jam më afër, do të kthehem edhe me qëllim më u kthy kom shku. Tani u bë si u bë, pas shumë muajve që qëndrova atje, pas shumë punëve që bën drejtim të luftës, ata më kursyen, nuk më lanë me u kthy, më bëni pasaport, thanë vetëm jashtë në perëndim dikun, me pasaport kom dalë për Shqipërisë. Atje tani kom qenë antar i Këshillit Drejtues të LPK-s, njëherë LPRK, tani LPK, dhe kështu si i tillë jem konë bashkë me njerëzit protagonistë që kanë organizuar QK-n, që është themeluar QK-ja me Xhavit Halitin, me Azem Sylen, me Ali Ahmetin, me Femi Ladrosin, me gjithë ta, dhe përmes rrugëve të zyrtare kom ardhur në luftë. Edhe kom ardhur datën që thash ditëlindjen me festu. Sigurisht. Ushtrit kryengritëse popullore çlirimtare a kanë më shumë rëndësi për të përfituar për krajën e popullatës? Si ishte çështja e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës këtë drejtim? Është një ndër më vështirësitë e ushtrive në botë, qofshin ato çlirimtare, qofshin guerile, për shkak se nuk kemi pas në çka të thirremi. Përpos programit të lidhjes Prizrenit, që jemi përpjek atë program të realizojmë, ne nuk ishëm ligjet tona që të thirremi në ligj. Ne territorialisht na kishte glavru Jugosllavia. Cenim të territorit ti nuk mund që të paraqitësh para botës. Thymjet kushtetutës nuk mund që të paraqitësh para botës se ishin nën kushtetutën jugoslave. Thirrja jonë për luftë edhe bërja luftës ka vetëm një klauzulë të konventës së Gjenevës, ku thotë popujt e robëruar, kur ju ka noset rreziku i çfarosjes ose i dëbimit, kanë të drejtë të rezistojnë, të bëjnë luftë. Ne në këtë drejtë jemi thirrë dhe kemi bërë luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, por njëkohësisht kemi respektuar edhe konventën e Gjenevës për të drejtat në luftë. Është klauzulë tjetër që thotë të drejtat në luftë, si trajtohet robi i luftës, si trajtohet i plagosuri, anmiku. Këtu është diçka më gjerë që kisha dashur me thonë, po të të përpiqem të përfshij me një fjali.
po të kishte një parti politike e luftës, parti politike e organizimit luftës, dhe fuqi më të madhe, lufta do të ishte më organizuar, më efikase, dhe këto pasoja të pas luftës nuk do t'i kishu. Lëvizja popullore e Republikës Kosovës ka qenë organizat, edhe ka qenë shumë e vogël në mbrellën e vetë. Për ta mbikëqyrë dhe organizuar nuk ka pas fuqi. Ka pas fuqi për ta lind këtë. Dhe lindja u çekes është nga lëvizja popullore e ushtrisë e Kosovës. Mirë, po menaxhimi i ushtrisë ka pas nevojë ta ketë një parti politike mbështetëse, orientuese, organizative, e kjo i ka munguar. Përkundrazi disa prej partive janë kon anti-luftë, janë kon pacifist, bile edhe kanë vepruar, edhe sot ato veprime shifen që janë në dam të vlerave të luftës. Ushtrisë Çlirimtare pra e thatë se kanë një objektiv kryesor, fitimin e simpatisë dhe përkrahjes së faktorit ndërkombëtar. Po si ndodhi me Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës? Fati i mirë është që ne jemi bazuar në traditën e kombit tonë dhe jemi bazuar në traditën e luftrave çlirimtare, si luftës partizane të tjera. Dhe hapja e luftës, përhapja e luftës, lidhja me popullin, ka qenë shumë logjikshëm. Po flas nga prizmi ku unë ku marr pjesë dhe çka kam bëu me popullin tim. Në çdo lagje kam marrë nga një mbledhje edhe kam shpjegu për rëndësinë e luftës. Kam shpjegu për dëmet që mund të sjell lufta. Kam shpjegu për njerëzit që mund të vriten. Po e kam thonë se në fund me ne apo pa ne, liria ka me qenë e jona. Ne kemi me qenë të lirë. Ata që mbeten do të jenë të lirë. Dhe duke punuar me popullin kështu, nuk kam pas asnjëherë asnjë pengesë nga populli, qoftë në furnizim, qoftë në strehim, qoftë në ndihmes me të plagosurit, me çdo gjë e kemi pas përbashkët me popullin. Me një sofër thjesht jemi kon me popullin. Kur ata kanë pas, ne kemi hongër bukën në shtëpitë tyne. Kur ata kanë dalë nga shtëpitë, ne i kemi rujt, kemi pas dikon rreth 17.000 civil në Lanisht, rreth 40.000 në Pagarush, rreth 70.000 atje ku ka qenë edhe veti në Berishe, në Divjake, në Krojmir, rreth 12.000 në Panors, rreth 8.000 në Molet Dëmanekut, 7.000 në Kabash. Për krejt këta, prap Ushtria Çlirimtare e Kosovës është interesu, është angazhu me gjetë millin, mjekët kanë qenë nga ona jonë, barat janë bleje, janë organizuar nga ona Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, dhe karakteri i luftës tonë çlirimtare është karakteri i luftës popullore, çlirimtare. Në këtë drejtim dallon nga karakteri i luftave që janë të organizuar nga shteti, që janë ushtarë të kazermum, në për kazerma, ushtarë që janë zyrtare, që pikrisht këtu nuk mund të jetë edhe faj të barazohet me ato që ka bërë shteti serb, me ushtarë të zyrtare, me polici zyrtare. Krahasuar me ato që na jemi vullnetar, nuk mund barazohen fajet, përkundrazi ne faje nuk kem, sepse Ushtria Çlirimtare e Kosovës as një metër nuk ka dalë përtej Merdarës, ku pjesa që ka qenë në administrimin e Serbisë, se ka kalu kufit e Kosovës. As një akcion i vetmi nuk o bërë përtej kufive. Çfarë faje ka? Ka faje populli im, që mbron oborën e vetë, shtëpinë e vetë, vendin e vetë, dhe ata vinë nga Kraleva, nga Valeva, Krushevci, Beogradi, na vrasin të dera shtëpisë, dhe ne fajtojë pra. Këtu është dallimi i madh shumë, nga lufta çlirimtare dhe lufta pushtuese. Ne kemi qenë të kolonializuar, detyrimisht nga presioni dhe vujtjet, shantazhet, likvidimet, burgoset, jemi ngrit në kryengritje dhe kemi mbrojt trojet tona. A mund të na thoni pse Kosova dhe Ushtria Çlirimtare e Kosovës fituan mbështetjen dhe përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve anëtare të NATO-s? Ka qenë një sfidë e veçantë për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, sepse shteti Jugoslav, shteti Serboslav, gjithmonë propagandën e kanë bërë se shqiptarët janë terroristë, shqiptarët janë të egër, shqiptarët janë vrasës, shqiptarët janë kriminal, e tjera, e tjera. Derisa u kuptu drejt lufta për liri e jona, dhe u kuptu drejt se organizata, apo ta quj UÇK-ja, është organizatë çlirimtare dhe respekton rregullat ndërkombëtare. Kjo vërtetësi u bë kur u dërgua
Holbruku në Junik. Në Junik, u taku me ushtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, ma edhin Abazën, alias Lumhaxhiu, e me shumë të tjerë dhe shef se Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka amblem, Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka uniform, Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka armë, ka komand, ka hierarhi. Në këtë kuptim edhe cilësohet Ushtri Çlirimtare, edhe hiqet ai epiteti terroristët e Kosovës ose grupe terroriste. Kështu i kanë paraqit pushtuesit, kështu kanë fillu në fillim me të njëjtën gjuhë na quajnë edhe pacifistët, edhe anti-lufta, që ka qenë mbrana popullit tonë. Nga friga, se tash do bëhet kiameti, për 24 orë Serbia do të na përbindë gjithëve. E kundërta doli. Dhe kur e kuptoi Ulbruku se ne i respektojmë normat ndërkombëtare, jemi të organizuar, ai e dha alarmin atje se këtu ka bëhet një luftë mes çlirimtarëve dhe okupatorëve. Dhe është organizat e mirë fill të organizuar që respekton drejtat ndërkombëtare. Nga ai moment, Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka pas përkrajen. Shteteve të Bashkuara të Amerikës kryesisht, mandej shteteve të Europës, që është Anglia, Gjermania, të tjera, dhe më në fund edhe me intervenimin e NATO-s u dëshmua ajo që jemi aleat. Kështu nuk ka arrit lehtë. Kemi pas njerëz që na kanë përfaqësuar diplomacinë tonë. Në Zhenevë ka qenë Bardhyl Mamuti, në Zvicër. Jashar Saliu ka qenë në nivel të gjithë Evropës. Kanë qenë Ramadan Avdiu, ka qenë Sabri Kiçmori. Ata janë kënd të caktuar nga shtabi i përgjithshëm për të na përfaqësuar neve atje ku nuk mund të rrinë pushka jonë. Edhe ne kemi bërë punën e mirë, detyrën e mirë. Sigurisht edhe aspekti diplomatik krahas luftës është dashur, por në disa media në vendin tonë termi luftë, por edhe fatkeqësisht edhe prej disa krerëve të shtetit nuk përmendet, po përmendet vetëm si një konflikt. E po besoj që pa qenë lufta, NATO nuk kishte ardhur me intervenu, vetëm konflikt kishte qenë. Janë dy terme që unë do t'ju plotësoj këtë, ju shumë keni drejt, duhet ta plotësoj edhe pak rolin e diplomacisë të Shqipërisë. Shteti shqiptar ka bërë punën shumë të mrekullueshme në këtë drejtim. Edhe pse e thash se 10 vjet para luftës kemi qenë të gatshëm ta bëjmë bashkarisht luftën. Po. E çliromi bashkarisht në marrëveshje me faktorin ndërkombëtar, sidomos me Amerikën dhe Anglinë, shteti shqiptar ka luajtur rolin e veçantë diplomatik. Shteti shqiptar ka pruar Ulbrukun, organet e shtetit në Unix kishte ardhur ne amu takun mal. Edhe diplomacinë që ka bërë, mbështetjen logjistike, armët, kalimin e forcave tona pa pengese, këtë ato, shtytja, shpina e sigurt mrapa, janë të pazavendësueshme, pa Shqipëri nuk do të ishte bëha as liria. Roli i ushtarëve të UÇK-s ka qenë ta luftojmë armikun ballë për ballë, ndërsa roli i ndërkombëtarëve ka përkrahur drejtsinë hera parë NATO-ja që ka intervenuar me një shtet brenda kufijve të atina shteti, që është bërë gjenocid, që është bërë masakër, që është bërë padrejtësi në një popull. Edhe ka realizuar një prej synimeve, një prej programeve të veta që ka pas 50 vjetë më herët themelume, që duhet mbrohen vlerat humane, vlerat demokratike, vlerat njerëzore. Edhe këtë e ka bërë, këtë rast është NATO-ja fitume, në vlerat vetë vetës që ka përcaktuar dhe botës, jemi ne të fitume, me 11.000 km2, kemi humbë njerëz, po liri nuk ka pa gjak. Humbës është Serbia, këto duhet me ditë botërisht të gjithë, edhe ne nuk kemi nevojë më të frigohemi nga një humbës. Ne jemi në përsi, janë përpjek të quajnë konflikt. Konflikt me tendencë që pajtohen. Dy palë kanë pas faje dhe duhet pajtohen, asë gjos ka ndodhë. Ka ndodhë një konflikt, për nuk është konflikt se mënyra e pajtimit ka shku mbrapsht. Puna e parë për pajtimin tonë nuk ndashtë Serbia të kërkoj falje. Puna e dytë të përcaktoj faktorin ndërkombëtar fajtorin. Serbia ta merr fajin mbi vetë. Puna tjetër të bëj kompenzimin e dëmeve njerëzore e materiale. Pastaj të vi pajtimi, më kur me Serbinë, po pajtimi me Serbinë. E në këtë drejtim ta nuk kanë shku, të dash me thonë, hajde ju pajtoj, se ka ndodhë dhe ky konflikt mbyllet kështu ashtu, dhe më thonë, ka mungu, si me thonë, parimi në mënyrën në cilën kanë shku ndërkombëtarët me ne.
Edhe jo të gjithë ndërkombëtarët i kemë miq. Sigurisht. Se këtu shumë ma mirë u konë të kishëm pas punë, vetëm me Amerikën, ose vetëm me Anglinë, me Gjermanin, e jo të na binë tu për shteteve afrikane, të na binë, të na bojnë qorë për krejt këtë farpune, bëhet eksperiment me Kosovën, edhe nuk ka shansë, nuk ka forcë, çfarë do që bojnë, kthimi i Kosovës, mrapa nuk kthehet. Sa ka qenë dhe a ka qenë fare drejtë të themelohet gjykata speciale, pas gjykatës së Euleksit, pastaj gjykatat vendore që kanë qenë, kanë shpallur fajtor, kanë dënuar një numër mjaft madh të luftëtarëve të lirisë, madje edhe komandant të zonave dhe të shtabit përgjithshëm. Kjo është absurditet i veçantë. Arsyeja për të themelu kjo nuk ka qenë, po elementet e arsyeshmërisë kanë gjetë pikërisht pse nuk ka qenë funksional sistemi ligjor në Kosovë, s'kena arrit na vetë të bojmë disa gjona Kosova. Mirë se u detyruan parlamentarët e qeveritarët tanë ta pranojnë një diçka të tillë. Pse nuk e bën si duhet ta bëjnë, që ajo të jetë në Kosovë, puna e parë, pastaj të jetë për të gjitha krimet, të gjitha llojeve në Kosovë, dhunimet, serbet, shqiptarët, gjithë njerëzit që kanë ekzistuar në Kosovë, të shoshitet mirë, ku janë dëmet, ku janë krimet, pastrohet mirë, një herë mirë kjo punë. Po doli një gjykat vetëm për të gjykuar ushtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Aq më tepër, merret me shtabin e përgjithshëm, me komandat e zonave, edhe me njerëzit ashtu simas asaj që kanë siguruar, thashën thone, gjona në për kafenesjen fol, ose qëllimisht kanë deponu disa të dhëna jo të vërteta, se një spion apo një bashkëpunëtor i mshehur, i mbrojtur, ai prodhon gjona vetëm për të arritur me marrë të mira materiale. Inskenon gjona. Këta boni një kthim mbrapa, një rast qeveria dhe parlamenti këtu që ta heqëm gjykatën speciale krejt. Ishte një gabim i madh, ta shumë lehtë e kishin, që vetëm një nen ta riparonin në ligj dhe të shkruaj që kjo gjykatë është për të gjitha krimet e ndodhura në Kosovë, jo vetëm për ushtarët e UÇK-s, jo vetëm për UÇK. Këto kanë mujt ta bëjnë, edhe mujnë edhe sot ta bëjnë, po nuk e bëjnë siç e spjegojnë as qeverinë, edhe nuk bëjnë gjë, kçyrin interesat e veta, karrikat e veta, pasuret i bëjmë ne. Mandej ç'a bën? Për të mbuluar të farë të keqe, po e bëjmë një dhomë, një zyrë për të dalë ndihmë atyre që do të akuzohen, për t'ja pagu biletat, për t'ja pagu udhëtimin e familjarëve ato. Kjo është sikur duhet të rrejmë, mas andaj me të pajtu disi, por nuk është normale kjo. Ne nuk jemi fëmijë me sheqerkat në mashtrojnë. Unë as du t'i drejtojmë asaj zyre, as du të marra si avokat që ka përpunu gjykata speciale që janë ata bashkëpunëtorë gjykata speciale, e ju thojnë të tjerve, i marrin atje mbyllën e gojen, unë si akuzuar e mbylli gojen, e ai dëshmitari që më ka deponu për mua, ka shpif, ai ka shpif, ka thënë të pavërtetat regjistrohen, të vërtetat mbyllet goja. Kujt pi shërben këta avokat? Kujt o ka shërben Kosova? Ku jem ka shkojmë? Në këtë drejtim unë e shoh që nuk ka pas nevojë se ne të gjithë jemi dënuar gjithë. Shumica edhe me gjykatat jugoslave, shumica janë morë edhe në UNMIK, edhe në ULEX, edhe në mungesat janë Serbi kanë da vite, kanë dënu njerëz, edhe jemi në listën e Interpolit të ndjekur edhe sot, tash edhe një gjykat plus. Nuk e di kur përfundon. Në të në thot dikush ka fillu kjo gjykat, që 5 vite, a përfundon edhe 50 vite. Kur përfundon? Edhe përfundimi i kësaj, cili janë rezultati. A do të na heqin më fajet, apo gjithmonë do t'i bëjmë në shpinë? Pra, edhe nëse donë me bojnë çfarë të donë të bëjnë, ne nuk hekum dorën nga dhëvy, nuk hekum dorën nga liria. Qofshëm të gjallë, po qofshëm të dekur, amanetet tona kanë miqu. Rinia të ardhmet në vend. Po t'ishte një kundërshtim masovik, ose spaku një kompani, që s'do t'i përgjigje kësaj gjykate, dhe të konsideroje kjo gjykata miqësore, do t'isha një prej atyre që do t'a heqat këtë kompani. Po këtë gjykatën nuk e cilësoj si gjykatat serbe. Unë mendoj se aty ke malat, ke miq, po më vje keq edhe për ty nëse ata ulin edhe veten,
A kemi qenë na bashkëpunëtorë në luftë? Unë kom dhënë koordinata. Dhe kom thonë, këtë pikë kemi forca serbe. Këtu janë kaq tenka, këtu janë kaq kamiona. Është granatu. Më kanë pyet në telefon, a është çoku i sakt apo jo? Kom dhënë përgjigje për kaq metra në veri, kaq metra në jug, në lindjen, perëndim, derisa u godit në kthim aeroplani dhe ka shkatru forcat serbe. Çaj bashkëpunim, çaj aleancë mes nesh, ku po mbetet? Unë jem ai që kom thirr protest, kur Amerika jep 72 orë afat Irakut. Në qatë mes kohë, kom bo protestën me 20-30.000 njerëz në Prishtinë, në përkrajet e Amerikës, dhe kom thonë, ne nuk kemi raketa Tomahawk, po djem për luft kemi, se jemi konë bashkë në luftën çlirimtare të Kosovës, do t'jemi prapë bashkë me juve, edhe sot do t'jemi gjithkun me Amerikën. Nuk e di si lejojnë aleatët tonë të plotësohen disa apetite të serbë, rusëve, slave, e të kalojnë në korriz tonin, plus në dam të aleatëve, se kjo luft nëse gjykohen edhe aleatët që na kanë përgra. Sigurisht se përbashkët ishte edhe... Ishte përbashkë lufta. Gjykata speciale parashet dënimin e krimeve që pretendohet se kanë kryer krime lufte vetëm të ushtarëve, pra e thamë të eprorëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, është një etnike. Përpos që është një etnike, nuk isha dashur më thellë, shkoj se e thamë, është edhe mrena llojit të kufisuar. Fakt. Hala është më keq. Po është të drejtë pra shkuarja vullnetar para kësaj gjykate. Vullnetar s'mund të themi se ju jeni të ftuar, por ne na obligon ligji se këtë ligje ka aprovuar Parlamenti i Kosovës, çfarë do qoftë që ata parlamentarë, që ne sa historia do shkruajmë për ta, na jemi detyruar të përgjigjemi. Detyrimisht, ne e keq e detyrueshme. I nderuar, ne sa kemi mësuar për mediat, ju jeni edhe në një proces gjyqësor për verifikimin e veteranëve, tash edhe procesi gjyqësor për gjykatën speciale. Cila është lidhëmëria e këtyre gjykatave? Unë nuk mendu asnjëherë se gjykatën që do ta krijojmë ne me Qëllimimin e Kosovës duhet të përgjigjemi ndërherë për padrejtësinë për asaj. Kur se mendu, absurdi më i madh, edhe mos pranimi më i madh shpirtëror dhe psiqik jemi. Pse të përgjigjem unë para një gjykate që kom derë gjak, 7 plak i kam bën luftën për ta pru Kosovën ta ketë një gjykatë vetën, e të jemi të pavarur. E unë të përgjigjem para asaj gjykate me një absurditet që ka bazën të politika, se janë bë shumë apo janë bë pak. Janë harxhu kaq mjete, buxhet shteti apo kaq. Ne nuk kemi marrë vendime për buxhetat. Ne kemi qenë komisioni qeveritar argat të qeverisë. Na ka caktu qeveria dhe ka mund qeveria të ndalë kur don, edhe ta tjetërson kur don, edhe ta rikthen kur don, edhe ta përjashton cilin don. Ne kemi dërgu raportet vazhdimisht në qeveri, e çurit tona në atë komision qeveritar, janë aprovuar në mënyrë aklamative, pas një kundërshtim, bile ma keqja që na ka ndodhur dhe ajo na ka bë dëm shumë, kur dalin listat preliminare të para, domethënë, fillon edhe hyn pagesa 170 euro. Po mos hyn të pagesa, që ajo si ishte kërkesa jone. Njerëzit nuk do të vraponin me marrë turr e me na ardh neve, me na zonë zyrat, që s'kemi pas këtë 2 zyra janë konë të sekretarisë, na s'kemi pas zyra kërkon as një komandant zone. E me na ardh të shtëpia, e me na kall zile ty mshu, e ty na nejt me kerë, ka 10 kerë, 15 kerë të dera shtëpisë. Mirë, është një fat i mirë që s'kem belan vetë, kem pështu pa u ngatru fizikisht. Këta vetë i kanë fut në paga, edhe ne kemi na fajtor për pagesën. Ne jemi vetëm për verifikim. Në verifikim janë përdorur 2 e ma shumë ligje. Po tham 2 e ma shumë ligje, se një ligj mos i kemi filluar punën është aprovu, një ligj tjetër ka gjysma e punës, edhe nuk e hudh ligjin e parë, tash punohet me 2 ligjet. Në njënin ligj thot L04. Veterani i luftës është do qytetar i armatosur, i mobilizuar me uniform dhe i evidentuar në nivel zonash apo shtabit përgjithshëm në luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, prej fillimit deri në fund. Tjertë, në vend se t'i thot dezertor, thot pjesëmarrës, në vend se t'i thot kontribut dhënës, thot
pjestar. Edhe nuk jenë bo sa duhet flet aplikacionet përshtatshme. Si jenë bo. Flet aplikacion ka vit me pas të veçantë robi luftës, që e quajnë pa drejtësisht internu. S'ka lidhje me internim, është rob luftë. Flet aplikacion ka vit me pas të veçantë për kontribut dhënie. Po kjo i ka djeg edhe Isa Mustafës, edhe Hashim Thaqit, se fondet vendlinja thret dhe fondi 3% në kontribut dhënie ishin palu miliona dhe ta shku me bovena, miliarda. Edhe e në lonën 3 flet aplikacione. Që ato 3 flet aplikacione kanë hyen edhe kontribut dhënësit, edhe pjesëmarrësit, edhe të internuarit padrejtësisht. Pastaj ka qenë edhe një ligj tjetër, po du të ceku pasi që jam para njerëzve që ta kuptojnë ma drejt. Është aprovuar në 2003 apo të 4 në legjislacioni kur ka qenë kryeministër Agim Qeku. Edhe me 72 vota ka kalu. Atë ligje kemi përgatit ne veterantë. Peterseni nuk e ka nënshkru edhe pse ka kalu me vota mjaftueshme në parlament. Në atë ligj ka qenë shumë decisive e evidentume luftëtar i lirisë. Ish luftëtar i lirisë, jo veteran. Ka qenë specifikum detalj kështu edhe shumë me emërtim të drejtë. Domthon ish luftëtar i lirisë, jo veteran, se veteran ka atë arsimit, edhe bujqësisë, edhe blektorisë, ka qenë luftëtar i plagosur, jo invalid, se invalid mund të lehin, të lindin, se në thëmë katunarisht të lehin, të lindin me sytë, qeker, me kom të shtrembura, me deformime. Po, luftëtar i plagosur. Dezertor, jo pjesëmarrës, dihet dezertori kusho, edhe qëdhine në rokë. Se ku më qoshin mu në shpi, pikrisht që ta banin përsian, vinin të shpia dhe ke unë pjesëmarrës më jam, unë ku morë pjesë këtë luft, unë su i thëshe dezertor, se nuk përshkru në ligjë dezertor. Pastaj, kontribut dhënësi, jo pjesëtar. Robi luftës, rob luftë. Po që ka ndodhë? Ka ndodhën, para se mu aprovu edhe një herë, tash ai ligjë që ka kalu atë herë, nuk u morë për bazë, su në nshkru pe Petersenit, as Agim Qeku s'ka pas shka baj si kryeministër. Kur vjen legjislacioni tjetër, tash në fund, 2012, hajde ta aprovojmë një ligj, shpejt e shpejt i kanë hek nocionin luftë. Edhe aty ku ka qenë luftë është veteran, ku ka qenë invalid i plagosur, invalid, ku ka qenë dezertor, pjesëmarrës, kontribut dhënës është pjesëtar, rob luftë internu. Vetë fakti, kur t'ja lënsh emrin, apo emërtojsh diçka të gabueshme, nëse i thojmë Hasan, për Hasanin do të flasëm. E mora një emën pa lidhje. Emërtimi dhe saktësimi është i gabueshëm, ligjet jenë përzi, nuk e kuptonin as ushtar, as ata që verifikonin, çka do thot pjesëmarrës se pjesëtar. I përzishin, si dha ma mirë dhe ke që mbje mu. Domethënë se nuk e dini se çka është. Ja shpjegon, e lexonim ligjin. Ka qenë publikisht 40 njerëz kanë marrë pjesë, krejt zinxhiri komandos, pe komandant brigade, deri komandant skuadre. 3 herë, 4 herë e lexonim. Disa nuk i njifshin se kanë pas nofka, pseudonime. Disa ka qenë të unë, s'ka qenë. Çdo gjë është bërë me zinxhir komandos, ka nënshkruar komandanti i tokut, i kompanisë, i batalionit, i brigadës, ka nënshkruar. Edhe nuk ka formë tjetër për t'i besuar. Çfarë dojnë të bëjnë? Po kjo u bë me ndikim politik. Më së pari e ngritën opinionin ata argatë të keqës që paguhen, edhe u bë veteran shumë, u bën 70.000 veteran, 70.000 e aplikus, 46.000 veteran. Nuk po tham që janë pak e shumë, se asnjëherë si kena numëru. Asnjëherë krahasu me ato shtrinë në rregull që shpjegova më herë, nuk e bën rresht me pas kazerë, me ditë kanë ka komandant 2 vjet, ushtri 1 vjet ushtri të rregull, mu prezentu me qes për mëngjes. Këtu kanë qenë grupe në për pika, në për vendet caktuar. Kur i kemi numëruar, na kanë dalë çaq. Në ti numërojnë se herë dojnë. Deri tash në zonën time dikon 380 i kanë marrë pyetje. Asnjë nuk është procedur për gjykatë. S'ka dalë asnjë fals pra. Pse shprehen me ato veteran të rreshëm, veteran fals. Ka matur pse mi thonë njëri që ka marrë pjesë në luftë, ka dhënë kontribut për luftën, dikush më shumë, dikush më pak. Kuptohet. Ti thuash është veteran mashtrus. Po këtu kanë ra dinitetin zero, kanë ndiku me dijet, kanë ndiku këta i thënë vetës analist, unë i thëmë banalistat.
se nuk e di argatin e kujnë e bojnë, edhe na morrin në për këmbë të drejtën dhe vlerat e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Si gjykata në Kosovë, këtë rast me komisionin qeveritar, si gjykata speciale në Hagë, prapavinë e kanë politike dhe qëllimet janë politike. Kështu kisha mi cilësu. Fatkeqësisht. Nëse s'keni përshtu diçka për fond që kem harru me diskutu gjatë këtyre minutave? Unë më duket të më bardove me pyetje ma shumë se gjykata speciale. S'kam që ka thamë, veç mu që uroj suksese juve dhe të iruni këto vlera që si që i keni rujtën gjatë lufte, pas lufte, vazhdoni me ato të dëshmorve, me familjarët e dëshmorve, me vlerat e luftës. Ju lumt juve, ju uroj shëndet, sukses. Faleminderit për bisedën dhe gjitha këto dhëna që i shpalose para dëgjuesve dhe shikuesve të televizionit Dielli. Ne shpresojmë të takohemi edhe herave të tjera për të trajtuar tema tjera. I falenderoj edhe unë shikues të juve dhe juve. Faleminderit. Të respektuar shikues të televizionit Dielli dhe ju dëgjues të radios Kosova e Lirë, kjo ishte biseda që zhvillua me eprorin e luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, zotriun Sadik Halitjaha. Ne takohemi sërish në intervista të tjera.